Gjithsesi 406 milionë euro do të jetë buxheti për arsim në vitin 2018, që është 5% më shumë se në vitin 2017. Siç kumtoi sot në konferencën për Shqip ministri i arsimit dhe shkencës Renata Deskoska, për arsim fillor janë parapar 45% nga buxheti, 25% janë parapar për arsim të lartë, 90% janë për arsim të mesëm, 6% janë dedikuar për standardet e nxënësve dhe studentëve, 2% janë parapar për shkencë, ndërsa 1.9% për administratë. Vitin e ardhshëm dukshëm do të rriten mjetet për blok dotacione për komunat me qëllim të përmirësimit të kushteve në shkolla. Për këtë dedikim janë projektuar 600 milion denar, më shumë se buxheti i sivjetshëm, që është rritje për 4.6%, theksoi Deskoska. Ministja paralajmëroi edhe rritje të pagave të mësimdhënësve në arsim fillor dhe të mesëm për 5%. Buxheti për arsim në vitin 2018 është zhvillimor dhe me të do të investohet në cilësi dhe kushte më të mira për të gjithë, nënvizoi Deskoska në konferencën për Shtyp në qeveri.